Këmbi në Gadishullin e Karaburunit, ku Eva Buzo përfundoi maratonën e saj me not nga brigjet e Lecces në Itali drejt Vlorës, do të marrë emrin Shkëmbi i Evës. Këtë fakt e njoftoi kryebashkiaku i Vlorës, Ermal Dredha, gjatë një prite që bëri në zyren e tij. Shkëmbi i Evës mbetet historikisht atje, do të jetë gjithkohës, kështu që. Ndërsa vetë Eva u shpreh se ndihet e emocionuar dhe falënderuese për mbështetjet dhe vlerësimet që ka marrë nga gjithë populli shqiptar. Jam shumë emocionuar dhe shumë falenderuese për të gjithë ju. Mbështetësit e mi gjatë gjithë itinerarit, juve si bashkë e qytetit për suportin dhe gjithë shqiptarët që më duan dhe i dua. Unë jam shumë e lumtur që arrita t'ja dila në këtë sfidë. Faleminderit nga zemra. Distanca e përshkuar me not nga Eva Buzo ishte 92 km. Dhe notimi zgjati prej më shumë se 35 orësh. Yeah, we will post it everywhere.